Në konferencën e tretë të shoqatës shqiptare të bankave, guvernatori Bankës së Shqipërisë Gent Seiko tha se ulja e kredive të këqija dhe likuiditeti që kanë bankat duhet të reflektohet në kredi për bizneset. Për 3 muajt e parë, kreditimi në sektorin privat ka shënuar një rritje me 6%, por ai kërkoi që bankat të jenë më aktive në këtë drejtim. Sektori bankar duhet përmbush rolin e tij të ndërmjetësuesit të fondeve në ekonomi. Përmirësimi i treguesve të shëndetit, reduktimi i rrezikut kredisë dhe konsolidimi i sektorit bankar duhet i hapin rrugë një përqasje më aktive të bankave në kreditdhënie. Potenciali financiar i vendit duhet pasurohet më mirë në kreditimin e bizneseve dhe familjeve shqiptare. Kryetari i shoqatës së bankave Silvio Pedraci u shpreh se bankat në vend kanë nevojë për një klim të qëndrueshme dhe të sigurt. Stabilitet do të thotë po ashtu që të shohësh përpara për inovacionin. Stabilitet do të thotë që të krijosh një klim të qëndrueshme në mënyrë që të mbrohen asetet tona. Ndonse në 3 muajt e parë të vitit 2019 kredia për bizneset ka shënuar një rritje. Në 5 vitet e fundit norma e uadhënies për këto biznese mbetet negative.